shkruan Adriatic Doçi. Kemi bërë shaka me Lulzim Bashën kur shpallte fitoren pas çdo humbje, por ja që qen kërkatallur ai me të gjithë ne. Humbi zgjedhjet e 25 prillit 2021, përfitoi portin turistik të Durrësit, gjithnjë duke përdorur si mas kunatin, ku vetëm investimi është 2 miliard dollar. Humbi zgjedhjet e 2015-s përfitoi 16 milion euro për prishjen e pallatit të Vjerrit ndërtuar mbi rërën e detit. Humbi kauzën kundër ligjit për arsimin e lartë, përfitoi Henry Chilin dhe vëllai i tij, pasi ja mbathi nga frika e vetingut, ka hapur shkollë private. Humbi zgjedhjet e 2017-s përfitoi miliona euro, pasi mbi 100 oligark dhe klientë të qeverisë I mbushën llogaritë bankare kunatit të bashës përmes kontratave në letër. Humbi kauzën me banorët e Astirit, përfitoi një benz 130.000 euro nga oligarku, një erë shkumbari I tij Fatmir Kuçi, që po zbatonte projektin dhe çuni fariballiut e luftonte. Bojkotoi zgjedhjet lokale të 2019-s dhe humbi në tavolin gjysmën e bashkive, përfitoi një tjetër shifër me shumë zero nga pas në llogaritë e kunatit. Dhurat nga oligarkët që përfitojnë para dhe prona publike. Humbi kauzën për heqjen e traut në rrugën e kombit, përfitoi disa zyra për kunatin dhurat nga koncesionari I traut. Humbi kauzën kundër Gompapulit, I cili merrte tendera të dyshimt, përfitoi dy vila dhurat nga Gompapuli në Long Hill. Pse nuk e përmend më Papulin? Këto nuk janë përralla. Për fakte, Lulzim Basha është jo vendi më I madh në Ballkan. Ardhja e tij në pushtet do ishte katastrofë, por edhe humbjet e tij po na kushtojnë shumë shtrenjtë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që ulin si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.